Okej, Okej, Fox, ja ku erdhëm me tjetrën, me videon e radhës. Sa emisiona gjumi. Po, edhe pse është mbas dite. Po kështu e kanë këta nga Vlora, vlla. Po pra, Si tha babi tha, të zgjohesh, ti jesh nga Vlora fiksa, do zgjohesh në orën 1. E ta bësh plashin deri në 6 mbas dite, tha, se të ndryshe je i ardhur. Kështu që, Do bëjmë mos i pirat, mos i pirat, fitoj sondazhin, e kemi zgjidhur punën me këto sondazhe. Po, vllai, që mos t'i ngret qefi asnjërit, biles, këta që na thonë nëpër komente që po këtë kur do e bësh, këtë kur do e bësh, Kur ti vi dita, kur ti vi dita vlla, po të shkosh, Ti vi moment. po të shkosh sondazhin, do e dish se cila këngë është e radhës. Vlla. Po. Kështu që, Mos i pirat ka 4 muaj që ka dalë. Ka bërë goxha view, 3 milion, 3 milion e pak. Mund të themi që Era ka, Mosi është Mosi. ka munguar, kishim kohë pa i bërë reaction. Oh fuck, you know bro. Qa? Më është nxirr jeta me këtë lloj. Ja, valla, tak. E di unë që e bën me gjithë se tash Me shkryti, stil. po. Po më shumë kohë. Me Benz. S'po du mi anis, se mos Video si GTA vlla, Po. si GTA-ja, Me- komplet Body cam. Come on bro. S'para i bërë njëri kështu. S'po du mi anis, se mos po di mu nol. Ata s'vinte unë nëse e din që s'muj me dol. Jeni bo si gratë e këshia s'keni vepra po veç fjall. Deri sot na fol për pidha unë e bëj edhe në gjall. Janë troll njerëzit si kurën janë. Crazy, ë? Kjo ishte Crazy. crazy. Flizi thot, unë po i bëj. Si tha atëherë tha edhe një perlë tjetër, tha, e kam Kerin më të ri se djali. Ne, imagjino. Crazy. Djali sa kish lind. Te për pak. Jam tu e rujt venin tem si kur mu kom polak. Si peshka qenë me kilometra e një e Jam duke ruajtur vendin siç si me Si qenë me polak, se tha Polonia tani po është komplet, që thot, Po, është super për vendin e tyre domethënë që po e nxjerrin gjithë huajt. Kështu që crazy. Rën gjak me di që je ofër me je qes Flas si gjak mak. Ti motrën e ki kurs ti me po kur mak. Si peshka qenë Kur je afër meje qes plak si çakmak, që marr plak direkt i ka këto i vllai, i ka. me e ka. Po. Me kilometra e një erën gjak Me di që je ofër me je qes Flas si gjak mak. Ti motrën e ki kurs ti me po kur me duvak. Kur po ma lunë fortin do kështë e për qesharak. Ajo do më mshil me mu si në res shtëpijak. Nuk i noli vija deri sot marr sulm kardiak. Për mu mi thirdoj, ata nuk vinë. Crazy, jo? Për mu i thjeshti, po për mu Shumë nuk vjen agresiv. tha. O vlla, po unë se marr vesh se si ka mundësi që nuk e bllokon YouTube-i bro. Nuk e di. Ai hapi Po, crazy në video. çudi, jo? Madness bro. Ne themi një fjalë më tepër, fillon copyrighti njërin tjetrin kërcënimet live, e kupton ti? Ndërsa mos i vlla. Tha mirë ai, për mu i thjeshti, po nuk u vjen vlla. Qata dhe piqat krejt numrin Martin Sa është që pim shili syt syt Pesha që e lin qata trupi gjithë më rëni ftëf Se cilën stin Për mu mi thirdoj Ata nuk Ç'a tha? Se Po, unë jam komplet i bllokuar te video. vlla. E, mirë, mirë. Normal e ka bërë më, e ka bërë unike, domethënë. Unike pore, po Se bën njëri kështu, domethënë ai ka bërë kamerën këtu. He's just living life. Like that, bro. Po dhe 90% të gjërave që tregon janë kundra E përditshme. policies të YouTube-it. po, vlla. E, mirë, mirë. E di kush i bën kështu? Ai Jesus. E, Ai bën ato lloj video crazy, bro. Po pse ndaloi ti çfarë tha? Ë, s'kuptova jo, mbas asaj që Qa, tha, tha? sa herë i mbyll syt, shoh qelin, pastaj nuk e kuptova. Edhe shkoj. Let's go back. E ki kurs ti me po kur me duvak. Kur po ma lunë fortin do kështë e për qesharak. Ajo do më mshil me mu si në res shtëpijak. Nuk i noli vija deri sot marr sulm kardiak. Për mu mi thirdoj Ata nuk vinë. Sniqat edhe piqat krejt numrin Martin Sa është që pim shili syt syt Pesha që e lin qata trupi gjithë më rëni ftëf Se cilën stin Për mu mi thirdoj Ata Më ftohtë në të gjitha Prandaj, stinët. më rrini ftohtë. Në çdo në A, çdo në stin më stin, duket, ndoshta. më duket se ta Ah, ashtu okej, po. okej. Nëse gabuam, e di vetë vlla. nuk vinë. Sniqat edhe piqat krejt numrin Martin Sa është që pim shili syt syt Pesha Shoqe linë qata tripi që thëm rreni ftëfse. Ndaluam 20 herë vlla, po paramendoj çik, ti je ti shtet vlla. Ti je polici ti në makinë, vetëm paramendoj pak skenën. Ti je ti aty kështu. Kthen kokën ti vlla, edhe del një si mosi vlla. Del vetëm ta gjuash vlla, dhe çfarë bën mosi. Mosi që ka më mosi. Lastin, jam djali qytetit në përrug për çdo nat. Hera por që jum kon fshat, u kon lazarat. Si pirat u lyp dukat, por e ti nu has prej erës. Kum bo shumë della tani ja kum nis karrierës. Ta dalim veç verës, se ndimën i kop mrozi. Se disa pluma jënë, për qasoj kom i shprozi. Po një nën tjetër bot që s'jam më te kafozi. Mes katër mure veç aty u krye dhe gjimnazi. E di jeni qudit kur më keni po. Oh bro, jam djali i qytetit, ai vetëm herë që kam qenë në fshat ka qenë Lazarat vllai. Edhe pastaj e shurur aty me nacho, ai ka ndez një flak, zakonisht bine një barbecue, ai po shikon shotgunin bro, crazy. Mi shprozi, po një nën tjetër bot që s'jam më te kafozi. Mes katër mure veç aty u krye dhe gjimnazi. E di jeni qudit kur më keni po të shit. Mi thirr për mutëzit nuk vin veç i mërzit. Se nuk kom qysh me fullën dhe s'muj vetën me qit. As fjallët nuk kom dalin e kom noflën e ngrit. Për mu mi thirr dojt, ata nuk vin. Snitchat edhe Bars, ha? Ja, por, Shit. Mërzit. Se nuk kom qysh me fullën dhe s'muj vetën me qit. As fjallët nuk kom dalin e kom noflën e ngrit. Për mu mi thirr dojt, ata nuk vin. Snitchat edhe bitchat krejt numrin Martin. Sa arë që pim shili syt, Pesha që e linë qata tripi që thëm rreni ftëfse cilën stin. Për mu mi thirr dojt, ata nuk vin. Snitchat edhe bitchat krejt numrin Martin. Sa arë që pim shili syt, Pesha që e linë qata tripi që thëm rreni ftëfse cilën stin. E jo mosi. Në qarkullim. Ka po qikë. Yo, Bro, ha? Wow. Bro. Qa do i pash mosi? Qa me thonë, bra? Shiko vlla. Herë e parë ndoshta që Digjo është në një nivel me këngën vlla. Jo, e vetëm nuk e ka bërë shumë të delikuar, ha? Nuk e ka No, bërë. po nuk është se themna që ka çuar ku di unë, e ka bërë me Është easy do me e ka bërë si film apo ku di unë, po apar, përveç se është si film. Mirë, mirë, jo, e kam Po është super video vlla, kjo është ndryshe. E plus është Po vlla, nuk dija të dëgjoja këngën apo të shikoja videon. Ne. Po tani ju pse si bën të dyja. Se ka bërë që me këtë video për shembull tregon fiks Fiks qa- këngën tregon me fiks çfarë po thotë, e Po, kupton? po. Kjo do Nuk se ka çuar 10 makina shtrenjta atje i tregon ato na ngothë edhe. No, Ah, e fiks. ka bërë vërtet nice. Mos i vlla, të bëjmë një kështu me firma, ta fusim te GTA 6 vlla. Për Si zotin, personazh se është fiks për atë lloj roli. Loko. Loko. Kështu që Mosi, e tham dhe te kënga e Baba Stars, edhe Mosi e futet te pjesa e atyre që nuk ka nevojë për komentim vlla, se e komenton As për vetëm komentim, vetë, as për bashkëpunim. As për bashkëpunim. Ka bërë një më duket, Nëse ai këngët e mira i bën, ka bërë një me atë i bën tek pull. Prit, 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 prit. Ka bërë një këngë që edhe ajo, prapë se prapë ishte Mirë, bashkëpunim mirë, nice. prapë. Ishte bashkëpunim me goca. Komentoni më mirë vetëm apo tek pull. Vetëm apo tek pull, hashtag, ta bëjmë virale. Ta bëjmë kështu. Edhe fitoi sondazhin, kuptohet pse. Mos i do vlla, thosh, nuk prandaj tham dhe se Nuk ka, bërë nuk një besoj se s'ka njeri që si pëlqen mos vlla. Duhet jesh pak në atë filozofinë e mosit vlla. Që Nëse po prap edhe që teksti që po ta shumë. Do të thënë njëri që dëgjon ju Limani ndoshta nuk është në preferencat e tij mosi vlla, po nuk i kërcet mosit vlla, po nuk je në preferencat e Ore tij. fare, jo kështu. Zero. Se mbyll sytë e vllash në qeli. Kjo Se është video. bërëm një video tjetër, që ishte Buta, e tham ne, po thosha që thash Butën që bëri një diss, ja bëri Mosit në atë rast, ishte te Meritoni. E thash ishte crazy niveli skillsi që kishte Buta për të shkruar tekstin vëlla, duke kënduar ashtu chill, siç e këndon Buta e gjitha këto. E vetmja gjë që si vajti mirë ose që vajti çik kështu, se tjetri ishte Mosi vëlla, ja kush Mosi, Mosi është nuk e Se përthën fik do të karrierën aq kollaj. Nuk ja fik do të karrierën vëlla. E fik kur të doj Mosi vëlla. Karrierën. Kështu që Like, comment. Like, comment, po komentoni vëlla, këngën e radhës se komentet do përdoren në Komentoni edhe kod për shembull. Komentoni edhe kod vëlla, 1 2 3 4 bëni Na i komentim. numër. Pa kapi algoritmi të na shty vëlla. Edhe ç'a më thënë më tepër? Në TikTok, Në TikTok, do në çojmë me linket gjitha në bio të videos. Ndi kemi të gjitha atje. Edhe i pjesët më kështu edhe në TikTok, na shikoni në TikTok. Edhe ju që keni komentuar këngën, emrin e një këngë apo të këngëtarit apo ç'a muzikë doni ju, në qoftë se nuk po bëhet, po të veni te postimet që janë bërë në YouTube, po themi prap, janë sondazhet, atje shkon përqindjen e cila këngë ka marrë më shumë vota dhe ajo do bëhet vëlla dhe kjo është mënyra më e saktë. Që mos ngelet që njeriu, po. Kaq honest, e kupton? Biles shumë vonë jemi që kemi dalë me këtë. Po. Jo, nejse, kemi. Po siç e thash shumë që edhe një njeri në komentet nuk tha atje ora, po çuna, po bëni ndonjë sondazh se. Kështu që tani fiton ajo më mirë vonë se kurrë. Më mirë vonë se kurrë, pra. Edhe të tjera të janë kost vllai. Kështu që po. çfarë më thënë më tepër, bro. Shihemi tjetër.